Nisja e tetorit të librit ka bashkuar qendrën kombëtare të librit dhe leximit, shoqatën e botuesve, bibliotekën kombëtare dhe autor në një takim. E pranishme ishte edhe poetja laureate e Shqipërisë Luljeta Leshanaku, e cila pas një bisede mbi poezinë si ide, tematikat, procesin dhe takimet me lexuesin, preku edhe themrën e Akilit, si mund të afrojnë të rinjt te libri e leximi. Një nga mënyrat për me të rreq brezin e ri, se po flitet shumë për brezin e ri, është reformimi i teksteve shkollore lidhur me letërsinë. Pra një proces i cili duhet fillojë që në shkollat fillore nëntëvjeçare, në gjimnazi deri në shkollat, universitetin e fakultetin e specializuar për letërsinë. Duhet të reformohet arsimi në atë formë që të joshësh, të tërheqësh, t'ia bësh interesante studentit letërsinë që në bankat e shkollës. Tjetër është jeta kulturore për promovimin e librave cilët vërtet do të bleni si lloj tërheqje, por me kriju audienca trinore të librit. Ndërsa drejtoria e qëkullës si organizatore tetorit të librit u ndalë te nismat e këtij viti dhe rëndësia e librit, kreu i shoqatës së botuesve foli sërish për injorim dhe sfida. Të thënë drejtën, shpesh të gjithë ne ndeshemi në indiferentizmin, ndonjëherë në neglizhencën, ndonjëherë edhe injorimin, por unë si botues mund t'ju them që kur hasini këto, injoroni juve, tregoni që jeni më të fortë, dhe ne kemi detyrë shumë të madhe për të bërë, të cilën e them me shumë kënaqësi, me vetë kënaqësi madje, që ne bëjmë shumë mirë. Tetori i librit synon nxitjen e kulturës së leximit, ndërsa organizon takime biseda me shkrimtar e përkthyes.